Zonja dhe zotrin, do ndalemi në hapësirën e intervistës. Kam të ftuar në studio avokatin Marsit Gupi. Zoti Gupi, përshëndetje dhe faleminderit që jeni në studio. Përshëndetje Sebastian, falenderoj për ftesën. Do doja ndaleshim tek ndarja nga jeta e 32 vjeçarit Lar Kurti, e veshur me mister, por do doja ta shihim në një aspekt ligjor dhe më pas në aspekte të tjera. Në gjykimin tuaj, çfarë është duke ndodhur? Çfarë ka ndodhur? Pse është gjithë ky mister? Shiko, aktualisht këto lloj raste ose këto lloj ngjarjes dihet që përdoren nga partitë politike ose si të thuash edhe nga media për të bërë si të thuash një proklamim më të qartë të ngjarjes, po secili duke parë nga ana e vet. Ndërsa nga ana e të shkencave të drejtës penale ose nga ekspertiza si të thuash ligjore, ne ndodhemi përpara një fakti konkret që ka ndodhur, pra e cila është ndarja nga jeta e Deloshit 32 vjeçar. Dhe gjithashtu kemi të bëjmë edhe me një fakt juridik. Pra, kjo vdekje dhe rrethant e saj duhet të dalë një ekspertizë, e cila do jetë ekspertizë mjekoligjore. Dhe këtu fillon, si thua, ngjarja juridike. Po, a nuk kemi ekspertizë mjekoligjore? Deri tani nuk është bërë publike, ka pasur deklarata në dinin tim edhe nga policia e shtetit, por nuk ka dalë akti ekspertizës, që deklaroi qartë shkaqet dhe rrethanat për të cilat është shkaktuar vdekja e viktimës. Dhe çfarë ndodh? Në këtë moment fillon tamam ngjarja si thua reale, e bazuar mbi fakte. Në qoftë se familjarët e viktimës nuk e kundështojnë, pra duke ndjetur pasiv, i bie që ky akt merret i mirëqenë dhe pranohet. Dhe në këtë moment supozohet që deklarata e policisë është reale. Në qoftë se familjarët e kundështojnë, duhet të hapet një proces gjyqësor, pra procedim penal, në cilën ata kundështojnë aktin e ekspertizës të paraqitur nga policia. Dhe në këtë moment inicion procesi për të dalë fajtori dhe për të kundështuar akti. Dhe ky vendim fiton fuqi juridike në momentin që merr formë të prerë. Pra ose nuk kanë kemohet në një gjykatë më të lartë, ose në gjykatë më lartë më pas do i lejnë fuqi. Po kjo është rruga procedurale. Gjelemi te pjesa materiale ose te thelbi i situatës. Dhe në këtë moment kemi thjesht deklarata nga të gjithë operatorët e jetës publike, të cilët shprehin mendimin e vet dhe kanë shumë të drejtë në varësi të asaj pozite që kanë. Ama nga ana juridike kjo është rruga vetme dhe e dur. Pra duhet të dali publikisht, të dalin në media, në rrjetet sociale dhe në adresat zyrtare të policisë së shtetit akti ekspertimit, cili ekspert ligjor, cili mjek ligjor jep variantin e vet, pra të ngjarjes, në bazë të aktit ekspertizës që kryen. Dhe gjithashtu duhet të bëjnë të ditur kush kanë qenë personat përkatës që janë në uniformat policisë, të cilët kanë bërë shoqërimin, do merren pyetje deklaratat e tyre, pa duhet shikohen dhe gjithë konvergimi i gjithë deklaratave, sepse mund ndodhet që dikush deklaron diçka ndryshe nga tjetri. Do doja ta shihim në një kënd tjetër. Kishte drogë me vete, kishte drogë, ka përceu në fytë, se ka përceu etj. Çfarë ndodh? Një njeri ka, po themi, hashash me vete, ku dëgjon se çfarë ka, një cigare, dy apo tre apo pesë. Çfarë ndodh? Shkon në burg, thjesht sa kapet, domethënë pse ka kaq frikë që të kapet nga policia? Çfarë ka ndodhur? Do ta sqaroj. Në radhë parë, në majtë sa dëgjova unë dhe nga deklaratat që ka dalë në media, viktima ka qenë i shoqëruar disa herë në rajon dhe ka qenë disa herë mos gaboj edhe i dyshuar për trafik lëndës narkotike ose si konsumator. E para. E dyta, ligji, sidomos në një vendim unifikues, si gjykatës lartë ka shprehur që deri në masën 0.5 gram ti quhesh përdorues mbasi të bën analizat e rrugëve urinare. Pra del që në gjak, në mënyrë të vazhdueshme. Derisa të bëhen analizat rrin në burg apo rrin. Po mbahesh, ka të policia ka drejt të shoqërojë deri në 2 ditë, pra deri në 48 orë. Dhe më pas, mas 48 orësh, ose duhet dalësh në gjukat të shkallës parë për mas sigurimi, të gjukata penale, ose duhet lirohesh, sepse quhet të mbajtje kundralishme. Po dhe 48 orë dhe më dhe të qovë se ata kanë dyshime, ose indice që ne kemi konsumuar një vepër penale, mund të mbajnë në ambjetet e drejtorisë, ose në ambjetet e rajonit, komisaratit për katës, në varsit zonës ku arrestojemi, dhe në 48 orë. Dhe sa të namerë deklarata nga një oficeri policisë gjysore, dhe në praninë ose jo të një avokati kjo varet në dëshirën e personit që ndalohet. Dhe ky është momenti i parë. Momenti i dytë nuk është bërë të qartë rrethana si ka ndodhur shoqërimi, domethënë kemi si thua një kontradikt midis deklaratave dhe palëve. Pra kush kanë qenë persona nuk dihen akoma emrat. Unë di them këtë gjë që nga ana ligjore gjithmonë ligji presupozon mbrojtjen e më të dobtit. Dhe ndihmon më të dobtin, jo më të fortin. Në këtë rastet e shoqërimit dhe të gjitha rasteve të tjera, qoftë të shoqërimit flagrant, përpos kur janë elemente me rrezikshmëri të lartë shoqërore, dihet që policia duhet të jetë më e tërhequr. A është e vërtet që ligji parashikon njëjtën sasi dënimin për një person që ka, po themi, 100 gram hashash apo drogë me tjetrin që ka 1 kuintal dhe 1 ton? Shiko, në moment që kalohet masa e lejuar e ligjit, si ti cilësohesh konsumator, sasia normalisht ndikon
në dhënien e vendimit në varësi të bindjes së brendshme që krijon gjyqtari i çështjes. Që do të thotë për shembull, është tjetër gjë nëse ti kapesh me 2 kg, tjetër gjë nëse kapesh me 100 kg ose me 1 ton. Dhe është tjetër gjë nëse ti je person përsëritës, paçi që ke dënuar më parë për një vepër penale të ngjashme, është tjetër gjë nëse ke për herë të parë. Tjetër gjë nëse kryen në mënyrë individuale, tjetër gjë nëse kryen në bashkëpunim me persona të tjerë paqë përbën një grup të strukturuar etj etj. Të gjitha këto fakte merren parasysh nga gjykatësi në dhënien e dënimit. Prandaj parashikon kodi penal dënohet nga 2, 3 deri në 10 vjet ose 15 vjet. Në varësi të faktave, të rrethanave, duke marrë parasysh edhe kushtet sociale, ekonomike, psikologjike etj etj, edhe këto që thash pak më përpara, bëhet caktimi i masës së dënimit dhe si thua, cilësimi i figurës veprës penale që konsumon një person. E kuptoj. Do të ndaleshim në një temë faktikisht që edhe ju besoj se e cekni me studentët tuaj. Shumë të rinj janë duke u larguar. Është një, si thua, flam gangren e shoqërisë shqiptare. Në gjykimin tuaj, pse? Çfarë po ndodh? Ajo që sa po thatë përpara shumë e drejtë, dhe mendoj që janë disa, si thua, faktor që po shkaktojnë këtë gjë. Për mua faktori i parë është mungesa e politikave ekonomike ose sociale për të integruar në jetën publike të rit. Po e fillojmë që nga një element shumë i thjeshtë, për shembull të partitë politike. Sa akses verë ti gjithë këto vite tranzicion që të futen të rinj, pa të ketë një rol. Për shembull studentë ekselent, të cilët bëhen pjesë e një UEF-je, bëhen pjesë kanë disi për marrë ose kanë dhe ide dhe mendime shumë të sakta. Ne e vëmë që nuk i kanë të hapur dyert për të qenë pjesë. E dyta herë, punësimi. Vetë shteti, duke qenë se ne jemi në qeverisë në një majorancë të majtë, dhe siç dihet, roli i shtetit në qeverisat e majta ka makses dhe i siguron sa më shumë kushte të gjithë aktorëve dhe ata që s'kan se mastorive të gjithë rolësit, pra gara duhet jetë njëtë përgjithë që në fillim. U vere, jo që s'ka kushtet barabarta, po s'ka garë. Ndodhi pra disa vjetësh, mos gaboj në vitin 2018, që u hapën disa vende pune për studentët ekselent, nuk u bën të ditur emra, as kush morën pjesë, kush u kualifikuan, si që zakon, thjesht ndodh një proklamim, që ndodhi kjo dhe nuk ka. Pra, radhë parë është mungesa e vëmendjes nga qeveria dhe nga vetë shteti. Mungesa politika ekonomiko-sociale. E dyta, tarifat. Nuk ka fare vendime administrative në vemre që deri kryetarin bashkisë. Dhe thotë media, kemi ullur, nuk thënë karta studentit, ka këtë ullje, unë ditë them që karta studentit s'ka asë një ullje përveç shmimit të abones. Asë një ullje tjetër. Asë kur bëjmë pazar, asë në përto mensa të ushqimore që duhet t'i kishtë qytetit studentit, si që ka çdo vend tjetër integruar i botës. Jashtë vendit, studentët presin me karta studenti që edhe ushqimin e marrin me lirë në mensa studentore, dhe gjithashtu qirat e shtëpive. Unë kam qenë vetë student në Itali për një program Erasmus, dhe normalisht çmimi i shtëpisë qirat e merr shumë ulët kur kalojë nga zyra studentit, që ishin të lidhura me njësitë administrative për kac. Kur e bën krahasimin Itali-Shqipëri, cilat si e sheh? Me thënë të drejtën, edhe do duket se deklarata emocionale është tamam si çfarë është natën me ditën. Ktu shtresa të rive nuk ka asnjë fajë sepse ndihen braktisur. Nuk gjëja e vetme që nuk vdes kurrë, se mas filozofisë dhe ti e dashamirës si filozofisë, janë ëndrat dhe shpresa. Gjithçka është e vdekshme përveç ëndrave që vdesin kurrë dhe shpresa. Në momentin që flasim, faktik në Shqipëri shpresa e të rinjve dhe ëndrat e kanë vdekur sepse nuk e gjejnë veten. Un kam vetë student. Dhe ata që të gjithë, domethënë problemi kryesor që kanë është që të paktën nuk ka as hapje programesh që të bëjë një praktik 3-4 muaj, ja siguron universiteti, nuk ja siguron shteti. Dhe universiteti më aq resurse sa ka, pra nëpërmjet misive të pedagogëve etj etj që i ftojnë në zyra juridike për shembull studentët e drejtësisë në fakultetin në cilin jap mësim. Dhe në moment që ti, sepse starti është shumë i vështirë, ti shikon që në start, jo vetëm që s'ke fare ndim, ose rregullat barabarta me të që nuk ke ndim, po ti vërej që je i përjashtuar. Pra qenia se tu studentës ekziston fare, është inekzistente. Dhe kjo i bën që ata shikojnë nëpërmjet lajmeve, deklaratave ose bashkëmoshatarëve që dëgjojnë që për shembull diku shkon student jashtë, bën një program studimi, mbahet pedagog, ofrohet një punë. Dhe aty lind përsëri shpresa. Domethënë në vendin aktual, në cilin sipas filozofisë di logos e ka toposin e vet, pra vendi ku ndjen peshën e vet, guri rënd vendin e vet, nuk ndjen peshën këtu, po shikon ose ndjen peshën në vend tjetër. Në këtë moment atëherë, a kemi një lloj, si thua, prroj të fryrë tashmë që është vetëm drejt largimit apo mendon se apo sheh një lloj drite në fund të tunelit? Shiko, sa thash dhe pak më përpara, ëndrat dhe shpresat nuk vdesin kurrë, që do të thotë që po të jetë që mos kishte dritë në fund të tunelit, atëherë bie që progresi social në shtetin shqiptar ka marrë fund. I bie është thjesht shtrirë në hapësirë, po pa kohë.
Po pra, po, kjo që thua ti dakord jam, po ti the po të njëjtën gjë pak më parë që s'ka as edhe një lloj vendi për këto të rinj. Po duhet të rinj, po kjo është pa duhet të shfaqet që na. Kush do të në moment që dikush pson një zgjënjim, pson një humbje ose dështon, kush do ndihmoj? Askush nuk ndihmon, veten do ndihmosh. Atëherë si bie? Duhet të organizohen vetë. Duhet të organizohen në UEFA, protesta të ngrenë zërin, siç ka ndodhur edhe më parë, për çështje shumë më që ti ke parë që kur kanë dilën organizuar. Dhe ta kenë në mënyrë të gjenerueshme, pra mos ndalojnë derisa ta arrijnë që kërkesat e tyre të merren parasysh, nuk duhet ndalojnë. Tu është problemi i organizimit. Shpresë në fund të tunelit ka. Mungon thjesht dhënia një tribuni ku të flasin ose nëse jep dikush do ta krijojnë vetë. Nuk ka si rrugë zgjidhje tjetër. Jashtë mund të shkojnë, mund të integrohen, po është një pjesë shumë e vogël aty, ta garantoj që integrohen. Edhe ajo është thjesht shpresë në ëndra, po nuk është shpresë faktike. Shpresa faktike ekziston këtu. Ktu thjesht është ky problem. Po ta kapësh nga ana praktike, për të tërë veçundan nuk ka vend. Do e krijosh vetë. Si do krijosh, do organizohesh. Do krijosh një kaos, si është e drejtë, e mbështetur në fakte. Do kërkosh vend në media, në rrjetet sociale, do kërkosh takime me persona të përgjegjës ose me persona të cilët e kanë jurisdikcion dhe kompetencën e vetë, dhe nuk do të ndalosh derisa ta realizohet. Në moment që është një kërkesë e drejtë, s'duhet të hequr dorë kur, sepse të rritet kuptoni gjën, nëse nuk e fiton vetë, atë që të meriton nuk ta jep askush. Politika, ok, ne kemi parë sa e ka fushata politike, jemi dhe në prag, tha pak më përpara unë. Pra shpas kandidatëve të tjerë, normalisht fillojnë premtimet. Po ta vëmë re në 30 vite në Shqipëri, problemi vetëm raport me 30 janë të njëjtat premtime. Dhe akoma asnjë nga ata s'është realizuar. Po ishin protest studentët për shembull kërkonin abone, sot abonet për shembull herë dilnin, herë nuk dilnin. Kërkonin më shumë Kosova, më Kosova faktikisht i dha 100 euro studentëve për këtë krizë që është. Ktu ju e njihni dhe ekonominë, nuk ka lek, ne kemi dy fishën e buxhetit të shtetit të Kosovës. Pedagogët janë në protest, studentët janë në protest. Kush e di sa e sa grupe të tjera mund të duan të bëjnë protest, po kanë ulur kokën e tjerë e tjerë. Ç'a ndodh? Po e thash më këtu buxheti ekziston. Thjesht nuk ka politika ekonomike ose sociale që të përfshin të rinjt ose të japin masa lehtësuese. Këtu janë të gjitha faktorët e mundshëm që të realizohen. Thjesht ata janë të verbër, nuk shkojnë si thosh hakat e Zotit, pa ai fond që është i ndar për të investuar dhe ta dish që progresi social shtetëror kryesor janë të rritë i vendi. Shikoj sa shpejt integrohen në jetën publike, sa shpejt integrohen në jetën profesionale, pa dikur studion ekonomist, jurist, sa shpejt integrohet. Tash ti imagjino me faktin që përmendë, kur ka atë lloj burokracie, për të marrë një abone, imagjino çfarë mund ndodhi me një student në burokraci tjetër prapë për ato diplomat, për marrjen e provimeve, pastaj për tuan për të vajtur për një vend pune që të konkurroj, dorëzoj dokumenta dhe realisht ajo gati dhe drejt. Në momentin që është kjo problematik kaq e madhe për një abone, mendoj që jemi shumë hapa mbrapa. Dhe është tamam situatë emergjente për të thënë gjithë rrive që organizohen, dilni, nuk ju mbështet askush, nëse mbështesni njëri tjetrin. Po marrim një situatë hipotetike të doja të ndaleshim tek pak tek amnistia fiskale. Dikush që ka shkuar jashtë, ka bërë disa para, ka vënë kokën rrezik punë vetë se si e ka bërë. Dikush tu ndeti për të studiuar, hapi një biznes, studio ekonomikun, administrim biznesin. Tani dyshimet që thon disa ekspertë që këto parat e pista mund të vinë dhe të futen këtu brenda. Po. Inkurajohet apo dekurajohet ky që studioj, punoj me djers, mban familjen me këtë biznesin. Ky tjetri vuri kokën rrezik jashtë dhe tha, dali ku dali, do fitoj ato milionat e mia dhe do vit hapi këtë biznesin këtu. Çfarë ndodh? Shikoj situata në radhë parë që dihet në varësi të situatës faktike, kur ka fonde informale, shteti të intereson që ti formalizoj dhe ti futi qarkullimin e tregut, sepse tregu rivitalizohet, para duke qarkulluar hap vende pune ose blihen madhra, duke u blerë madhra pa përsëri ka qarkullim paraje dhe kjo lloj shpërndarje sjell të ardhurat në xhepat e secilit që është pjesë e veprimtarisë ekonomike. Ligji në radhë parë një shpret kryesisht për persona të cilët nuk deklarojnë. Pra për shembull një njeri shkon jashtë, nuk varet domethënë, por mund të bëjë një punë të cilën nuk është ilegale, pra nuk është formal. Punon, mund të jetë kamarier, banakier, mund të punojë ndërtim, po thjesht nuk punon i siguruar. Po pse duhet mlej Anglia mua të cilë ato 500 mijë pound të sjell në Shqipëri kur unë i kam në të zezë atje? Shumë e drejtë është, këtë kundërshton ata. Ata thuan për shkak sepse ka shpëtuar sistemi tim ligjor, pse ja formalizon ti? Pikërisht. Ndërkohë që ai thotë që ti kape para se ti sjell, në moment që këto para janë në territorin e Republikës së Shqipërisë, pasi dihet që ka parimin e aktivitetit, akt legitimitetit aktiv ligji. Dhe unë kam shtrirë thotë në territorin e Republikës së Shqipërisë, në moment që s'ka marrëveshje specifike juridike për këtë lloj fenomeni, situata ka drejtën legitimitetin e duhur për të bërë çado, mjafton që i pranohet nga populli dhe nga majoranca politike. Ai shprehet përpara që kanë ardhur këtu. Qeveria shqiptare nuk të mundson ty nëse ti ke 100 mijë pound në Angli dhe ke të jashtë lishme të sjellë. Ai thotë në moment që i ke me vete këtu, hajde deklaroj të njësia speciale pranë drejtorisë të taksave dhe tatimeve.
E kuptoj. E ngritur. Dhe çfarë ndodh? Ndodh dhe kjo tjetra, që ligji ka dhe një mekanizëm, që thotë që në moment që dyshohet që këto para vijnë nga aktivitete kriminale, atë e përbën përjashtime procedurat zakonshme. Pa që ose ti e marë, ke një vendim formës prej që e dënuar për trafik droge dhe vijnë këtu, 35 vjeç, deklaron 3 milion euro, Dakor, pra, ka dakor, të tjera mekanizma kontrolë. Dakor, pra, ka Dërsa, të tjera mekanizma. Po. Ju jeni jurist dhe një një mirë. Tani, ne kemi ligjet e kia, apo nuk i zbatojmë? Se këshu ligjet në gjanë se i kemi, qik të kopsitura mirë ne. Po. Dhe ta themi me ligjet, kjo nuk bëhet, kjo bëhet, e tjere, tjere. Pse qalon zbatimi? Dratë pa njëre dhe vetë ligjet nuk është e kemi eshtë mira sa themi. Mm-hmm. Se pjesa me madhe ligjeve shqiptare që ta dish, janë përkthime. Mm-hmm. Ose bashkim, ligje hibride, për shembull, merret një pjesë kodit civil italian, një pjesë kodit civil gjerman, futen disa dispozita që interesojnë atyre që bëjnë iniciativën ligjore dhe thjesht vjen fuqi, nuk është se janë miratuar nën për nën nga ekspertët juristë të famshëm, se po të miratuar nga ata, ka një grup pune që ngrihet dhe dan deklarat, e di se ka ndodhur shpallje kushtetutës dhe të libër letrat e federalistit. Mm-hmm. Baballarët e kushtetutës amerikane për ditë botonin në një gazetë nën për nën me interpretimin e vet dhe pristin të nesër në paktin e popullit, ose të paktën thoshin kemi plotësuar karakterin deklarativ. Këtu ndodhin reformat të mëdha ligjore, ne nuk dim, ne që jemi të paktën në operatorë të fushës. Kur kush kanë qenë këta ekspertë që kanë qenë pjesë e këtij grupi pune në hartimin e këtij projekti ligji? Kush janë individët dhe kush e kanë këtë nivel ekspertize? Sa kohë kanë qenë punimet e këtij grupi ekspertësh për të dalë këtë konkluzion? Më pas, pse nuk dalin këta ekspertë që janë për këtë projekt draft, të flasin në arenat publike, në media, të vinë këtu dhe të flasin përballë qytetarëve, përballë ekspertëve, të bëjnë. Pse se bëjnë? Pse se bëjnë sepse atëherë ka interesa të tjera. Shiko, unë nuk dua të bëj akuza politike, por ligji le shumë hapësira. Mos harojmë që jemi në prag të fushatës elektorale. Çfarë ndodh? Ndodh që tashmë ti mund të kesh 20 vite që ushton një aktivitet, se kjo vlen edhe për shtetasit shqiptar, vetëm për ata që sjellin para nga jashtë. Unë mund të kryej 10-15 vite aktivitet të një lokali, restoranti, pubi, çfarë se ka që nuk e deklaroj fare as si bilanc, as si punonjës. Ti ke 20 vite që punon me këtë aktivitet në mënyrë të lishme. E shkatron konkurrencën ndaj diku. Sepse unë futem për njerëz, legjitimoj edhe parat, investoj ndërkohë që unë i shpëtoj takse. Disa e kanë taksën të shikta. Tatimin 5% për ata që deklarojnë 4 muajt e parë, 7% për ata që deklarojnë 4 muajt e dytë dhe 10% për ata që deklarojnë 4 muajt e tretë. Kaq. Dhe po kalove një vit pasaj, nuk kam amnisti fiskale. Ndërkohë që ti ke paguar taksat e zemë që në vitin 99-2000, çrën se ka, ke një hapësirë kohore. Dhe këtu ka një pandeshmëri. E dyta, një person për shembull mund të jetë shumë i aftë në aspektet kriminale. Nuk ka qenë asnjëherë i marrë në hetim ose të ketë tjetër dënuar. Dhe si një shifër shumë madhe parash. Çfarë bën një konkurrencë për shembull, ndërkohë që ti fut për njerëz 1 milion euro ose 1 milion pound në treg, se i sjellin këta me moneda digjitale, i sjellin nga jashtë, pa problem. Ose me shuma në këto pikat e exchange-s, se deri 10 mijë euro lejohet. Si 10 mijë euro ai çdo ditë. Do doja një pyetje faktikisht. Ishte sot një lajm shumë interesant. Tatni që do të kemi Rishi Sunak, kryeministër të Britanisë madhe, financierët, ato që punojnë në bursë, ekonomistët e tjerë e tjerë, kishin parë që poundi ishte ngritur kundrejt dollarit, tregjet kishin reaguar mirë, kriza në Westminster e zgjidhur tashmë kishte marrë atë formën e saj dhe kishte ndikuar tek politika, kishte ndikuar tek ekonomia. Në gjykimin tuaj, këtu ndikon politika të ekonomia, si ndikon? Se atje duket se një tension politik tak prodhon probleme tek tregu. Këtu si ndikon? Po këtu si ndikon se s'ka treg, është tregi formale para. E dyta e këtu ka i problem akoma më themelor, që unë mendoj që është emra Akilit. Po dhe veshreti, kryeministrat shqiptar, po dhe në far viti dhe ministrat nuk kanë qenë të specializuar në fushat për katëse për shemë ku e mërojshin ministrat. Pa e marrë një rasje shumë larkë për mos sulbuar këta që janë të shqipë. Shumë Arbeni Mami ka qenë aktor dhe ishte ministrë të drejtësia. Ndërkohë që se kishtë Arbeni fare nga anë e ligjit. Ose shumë ka qenë persona që nuk kanë, shiko, jo më kotë, shtetë dhe bashkuat të Amerikës, po të veshre shumica presidentëve janë o ekonomistë o juristë. Se këta marrë vesh më shumë nga administrimi shtetit, nga politikat ekonomike, politikat publike, ose janë dhe filozofët. Po kryesisht filozofët më shumë rolin e këshilltarit ose personit maskulinëve. Nuk janë për të qenë lider. Pathosin më të madhe kanë juristët ose ekonomistët. Vere, 30 vite tranzicionit politik në Shqipëri, një situatë e vetme që mbahet mend, që pati një frymarrje ekonomike, ka qenë kur ka qenë kryeministër një ekonomist, Fatos Nano. Dhe sa po e the që një ai personi që është bërë tashmë kryeministër ishte me këtë lloj formimi. Normal që ndikon, sepse jep më mirë rregullat. Por nuk vjen dot një person që s'ka lidhje fare me gazetarin të drejtues të emisionit, se nuk i di rregullat, nuk e di komunikimin publik, nuk di. E njëjta gjë vjen edhe aty.
Pra do më thënë janë personat cilët kanë ambice politike, mund të jenë shumë të aftë në konjunktura dhe pandaj është reflektojt kjo situatë. Në rrath të parë, gjithmonë situata politike, diku e jep, si thua, feedbackun e vetë, ose outputin e jep në politikë dhe në ekonomi. Në politikë, në administrimin e veprimtarisë publike të shtetit, pra sa i braktisur e ndjen ti veten ose akses ke. Sot shkon të legalizosh një shtëpi, do t'i japësh gjop. Shkon të bësh një deklarim, domethënë po nuk patë miqësi dhe po nuk dhërrësh vet, më thuaj ti nga ata që një sa vetë arrin të mbarojnë punë pa kapur një miqësi. Dakor, pra ndikon. E dyta, në ekonomi si ndikon? Le të shkojmë tek Italia. Po. Italia, situata ekonomike rrëzoi Dragin. Po. Në Britani, situata ekonomike, paketa jo me ndihma më të vogla, me ndihma më të mëdha rrëzoi kryeministren. Ktu kalo pandemi, kalo krizë, mos kalo krizë e tjerë e tjerë, nuk tronditet njëri. Bytu me gjoba, me ndalime... Pra ne po them pra, si e shek të lloj situate? Pra atje ka ndikim tregu, ka ndikim financët, ka ndikim quaj qëfar duash, korporatet e tjerë e tjerë. Këtu në gjanë nuk ka një lloj ndikimi. Po qëfar ndodhë? Ka umbu pra përfaqësimi i shtresave të arruar ose asaj që është me vërtet, qa është publike ajo që thosë të kandi. Publik nuk është një që ushtron detyra administrative, sa i ushtron detyra dhe nuk mund të jetë publik. Se është në konflikt interese me detyrën e vetë. Del për shembull do ministri i ekonomisë flasë për probleme energjetike, jo, i ke parë dhe thonë është shumë mirë. Ke parë një ministër për shembull ti të brendshëm ose të rendit, përpaq të thotë kemi këto probleme me rendin ose me sigurinë, që gjithu andimi shumë mirë. Ke parë një kryeministër thotë çore, këto 4 vite të paktën nuk ka bërë këto gabime, ka menaxhuar keq. Asnjë që të gjithë thonë që kemi bërë shumë mirë. Çfarë ngelin gjerë të popullit që thuat mos u mërzit ti se jemi ne. E ka fajn popullit se s'ka energji elektrike ose ka vajtur këtë çmim? Jo. Ti prandaj aty që të bësh një menaxhim situatës, të kesh një platformë reale me ekspertë të fushës se si do e plotësosh këto mungesa që do kesh në rjet në sistem, si do ndodhin shitjet. Ktu s'ka, këtu për më tepër nuk bëhet fare paraqitja. Dhe ç'a ndodh? Ndodh që populli s'ka përfaqësim. Që ti shpreh këto. Këto, do më thënë, shtypje që i ndodhin, pra gjobat, pandemi, krizë ekonomike, munges punë, e tjere, tjere. Pse, sepse, ata që janë palë që të përfajsojnë, si në politikë, si në grupet tjera interesi, nuk përfajsojnë realisht popullin. Se po të përfajsojnë, do kishin përmisim. Se kë përfajsojnë, të ta shprejnë vetë pozitën e vetë, po unë di them që nuk e përfajsojnë. Se po të kishin përfajsim, do vejre një përmisim. E vërë rejti si ndodhi me reformën teritoriale për artën gjyqësore, do në avokatët në grevë, e mbajtën pashkuar, bën bojkot proceseve gjyqësore, i ulin tavolin për të dëgjuar para shtrimet. Pse? Sepse u bllokovi. E vetmja herë që dhom avokatis, pra më në fund, u bë, si thuash, përfaqësuese e interesave të popullit, sepse do kishte vetëm një gjykatë apeli. Imagjino sa do të shkonte fatura një shteti si Ezem Tropoj, njëri në Tepele, njëri në Vlorë, për më tepër në fshatra, vetëm të vinte herë në gjyq. Pa fatura avokatit, pa pagesat e tjera, që normalisht është në xhepin financiar. Do doja edhe një pyetje të fundit faktikisht. Ka pasur akuza të forta, fakte kanë dalë faktikisht për një lloj hashashizimi të Shqipërisë, mbjellje pa fund me hashash. Kjo krijon edhe një lloj kulture, nëse mund ta quajmë, të fitimit të shpejt. A ka ndikuar kjo ndopak tek të rinj që ton dëgjoj, shpejt e shpejt disa para, një makinë të bukur etj etj. Se do doja të ktheheshim tek ndarja nga jeta e 32 vjeçarit. Si e sheh, ka ndikuar ndopak, si thua, kanabizimi i Shqipërisë te kultura politike e të rinjve? Me shumë e drejtë. Ky është fenomeni më problematik. Të paktën unë kam pasur edhe në njerëzit që njohën shoqëria dhe po e verë edhe te studentët. Shqipëria ka një fenomen që ka filluar që nga filmat e Hollywoodit, fenomeni Tony Montana, si bosve drogës, si kumbarët e tjere tjere. Për edhe nga e shikojnë, se qëfar ndodhë, dhe i në moment që karikohet dhe bombardohet nga këta filma, dhe më thënë, ku ti shikojnë që vriten njërës, ku të gjohën dodhin të grabitje, trafik, droge, dhe ajo merët si situatë, sigur, ajo ka energjinë vetë negative që ngarkon. Ajo merët si situatë krejtë normale, e para. E dy dati vere që në jetën e përdiqme, publike, po edhe në atë që shikon shoqëri, nuk merët si model dikush që maron shkollën e lartë, që shikon, fillon një pozicion pune me ndeshmëri, i fiton ato para me ndeshmëri, dhe me zorë arrin të më thënë të bëjnë një aktivitet ekonomik, të bëjnë një apartament, ose të bëjnë një makinë thjesht, po merët si modela e që nuk ka asë edhe një integritet moral. Për më tepër shoqëror, që thjesht mund të ketë hyrë në qafë, ose mund të ketë rënë në qafë, se tu mund të ketë bërë vepra penale pa fund, që për shkak se i ka rënë dikujt ka trazuar edhe disa shpirtra që janë pjesë e saj familje etj etj me trafikun e drogës. Se drogohet dikush, në moment që drogohet dikush normalisht që familja i vuan pasojat. Etj etj merret si model pse sepse shikohet produkti në fund. Dhe këtu është roli politikave publike, roli prindërve, që kur është në fazat e para të adoleshencës, dhe më në fund që është roli shoqërisë. Se po mend që ai shikon që dikush mbaron shkollën, punon për 300 mijë lekë dhe i vjen një 22 vjeçar që punon në një shtëpi bare në Angli, me makinë modeli 2020-s, që blesh shtëpi, ai normalisht e bën paradoks logjik, thotë,
këtu unë po të punoj gjithë jetën, kjo është prej fanë të e punëtoj ti, ndërkohë që kjo dhe i duket shumë e thjeshtë. Po arrojnë që nga këta modeli sukseshi janë një 2.000 që digjen dhe një 2 që adalën. Ndryshe nga këta tjere tu që vërtet mund t'jenë nga 2.000, 1.500 që punësohen, ama ka një njëtë që ndryshme. Se ti e di, sepse e djallë me vlera i shkolluar, që në një proces gjysor dënohesh formë të prerit, ti preashtohesh nga çdo vend pune, e ke certifikatën e përgjegjësisë penale. E qartë, e qartë. Zoti Kupi, ishte kënaqësi që të kisha në studio. Gjithashtu do të pranojmë shumë kënaqësi ftesën, të falenderoj. Faleminderit.